dhe flet për paratë të dyshimit të mijat. E kupton se ku jetojmë? Ja, kjo është situata ku e kemi çuar në debatin publik. Dhe i lejojmë Sali Berishës, babi të Zenit, këtij zog gomari, të flasi banditë për shtirë. Banditë për shtirë, mos i lexohet. Mos i lexohet se tani. Jo, mos i lexohet. Mos i lexohet. Ti ai thej ti banditë për shtirë. Jo, jo, okay, prandaj. E publikove. E publikove me këtë gjumë. E publikove. Futun politik. Edhe un kur themi zog gomari, unë besoj që zog gomari nuk është asë për ta thyer. Tani futun politik dhe debato me Sali Berishën. Okej. Ora, ka qenë vetë dal. Ai vetë po del politike. Të po dal ka qenë. Ka qenë çfarë? Ne kemi politik futëm me thëndet, por nuk po gjej vend se kam shumë qejf të futem. Po futem me Sali Berishën. Tani vend gjen më gjen kollaj. Është rasti po e lë tani. Tash se dhati tjetër po e lë Zuzar, i the Zuzar, i the Bushati, Zila Satëm. Jo Bushati, Shullaku, Bushati është në televizion. Jo, kam gjithë jetën që punojnë që mos ndalin njerëz. Si punë e këtij këtu, si punë aty tjetër, që të më thonë gjëra që unë nuk i kam. Edhe unë prandaj ha gojën, ta di të gjithë. Jo me fyerje. Një minutë ta mbar. Po jo me fyerje. Po tani ti fyerja ime nuk ka pse dhënë kur unë fyej njëri si ai, që ka fyer dy njëra. Po ti hapra se tani. Sa të djalit. Po ai pra se shpifi tani.